bërë shumë problem çështja e anijeve të cilat anijet peshkimit të cilat janë jashtë aktivitetit për dalë në det dhe për të kryer praktikën e punës, pra janë anije jashtë punës dhe nuk është numër i vogël, por është një numër i madh i anijeve, janë rreth 30 copa anije që janë jashtë funksionit, por janë të gjitha në përgjithësi janë anije të mëdha, anije që kanë kushtuar dhe sot që dalim dhe bëjmë këtë problemin publik, është fjala për vendin se ku do ankorohen këto anije, sepse praktikisht anijet, të jemi të sinqert, edhe që janë pronari njerëz nga këto anije, janë pengesë edhe për investime dhe më teshme të bazenit portual, siç është zgjerimi i terminalit të tragedeve, por edhe dhënë me koncesion të bankinave të ndryshme brenda bazenit portual. Këto janë pengesë, prandaj kërkojmë nga drejtoria autoriteti portual, por edhe nga ministria jonë që të bëjnë ndërmjetësimin e një ndërhyrje që për këto anije të ketë një vend të caktuar në brenda bazenit portual, se siç e dini, porti i ri peshkimit nuk i përmbush kushtet për të strehuar të gjitha këto anije për shkak sepse është ndërtuar në parametra të vogla dhe nuk është i mjaftueshëm për kapacitetin që ka, pranoj edhe këtë numër tjetër anijesh jashtë. Ju ju kanë dhënë afat ato për largim? Afat e tipin rast pas rasti, ato vinë për shembull flas për autoritetin portual për sigurinë, rrotin e sigurisë portuale që vinë thonë për javë duhet të hiqni, për 5 ditë duhet të hiqni, duhet të ishni mërëna 20 ditëve, por nuk ka një zgjidhje se ku të çon, sepse këto nuk janë skafe dhe jate që mund t'i ngarkosh dhe t'i dhe rrëdhë 30 copa një janë.